Duket se kryebashkiakët në Shqipëri po e bëjnë lekun mullar, duke përdorur rekonstruksionet e shkollave për të cilat shpenzojnë para më shumë se të bëjnë një shkollë nga e para. Pas kryebashkiakut të Leshës dhe atit të Devollit, Cëpun Mirështradha e kryebashkiakut të Elbasanit, i cili për një shtesë kate i ka dhënë firmës Ergi SHPK më shumë se 1.5 milion euro plus TVSH. E kemi pjallën për tenderin që mban këtë numër referenca 21-709-14-2022 dhe ka si objekt rekonstruksionin shtesë 4 katë dhe palestër, Shkolla Artistike Onupri e Mesme e Bashkuar. Në garë kanë marrë pjesë 3 kompani dhe Gledjani është kujdesur që gara të jetë drejt, por shumë e opruar nga vetë bashkia është Maramenca. Më shumë se 1.5 milion euro thuhet se do të përdoret për shtimin e katit dhe rekonstruksionit, që nëse shkolla do të nisej nga e para mund të bëjë shumë mirë brenda kësaj vlere. Po kush është kompania Ergi SHPK që ka marrë këtë vlerë Maramenca? Ergi SHPK me administrator Ergi Balla, djali i Nuri Ballës, i preferuar i Qazim Sejdinit në fitimin e tenderave, është gjithashtu kompania e preferuar e Gledianë Latjas, që në 17 ditë ka marrë 2 tendera të majmë, vlera e të cilve shkon gati 2 miliard lek. Pak ditë më parë, kjo kompani fitoi gati 200 milion lek në një tender pagar, duke opruar më shumë se 95% e fondit limit. Mësohet se Ergi SHPK garoi me vete në tenderin e 26 shtatorit që mbante këtë numër referenca 20-414-09-01-2022 dhe kishte si objekt përmirësimi infrastrukturës, kryesisht në zona informale që janë në proces legalizimi. Ndërtimi i linjës Kuz dhe lagje në 5 maj, rruga Arip Darda dhe rruga Xhafer Beleku. Nuk dihet se çfarë tjetër i duhet SPAK-ut që të nisë një hetim për këto para të taksa paguesve shqiptar që po derdhen lumë dhe po pasurojnë vetëm një grup të vogël njerëzish. Gledian Latja po mban klamurin e kuq të tenderave, por deri më tani asnjë prokuror nuk i sheh, të cilët më shumë ndësi janë zhytur vetë në këto para të shqiptarve.